se të vazhdojmë, a ka mundësi një prezentim të shkurtë se kush jeti që sa gatë po mirësh me këtë sport edhe jekon edhe kampion kombëtar zviceran, për shembull pak për çka ke arrit në këtë sport. Edhe garuci i parë më duket, ëh, në Zvicër për këtë sport, apo? Pa qitër, unë quam Bashkim Krasniqi dhe kam fillu taekwondo në vitin 1995. Garët kam fillu në vitin 1997, kur është hapë kategoria minim, dhe me thonë ndër kombëtar, se kombëtar nuk kish pas akoma kësi loj kategorie, dhe me thonë në Gjermani, dhe me të vërtet jam thëmija parë se ka marrë pjesë dhe ka fitu medalje në këtë titull.